Dy specialistë të zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Korçë janë shkarkuar nga detyra dhe ndaj tyre është depozituar kallëzim penal pranë organit të prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë. Kryeregjistruesi Elion Semana i ka firmosur ndërprerjen e marrëdhënieve të punës për dy specialistët, pasi është verifikuar se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë zhdukur dy kartela pronësie. Menjëherë është ngritur një grup pune dhe është kërkuar një hetim i brendshëm i institucionit. Në këto kushte janë kontrolluar kamerat e sigurisë së institucionit dhe është evidentuar se dy punonjës të zyrës kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për këtë vepër penale. Në këto kushte, flagranca e kryeregjistruesi firmosi shkarkimin e tyre dhe nisjen e procedurave për depozitimin e kallëzimit penal ndaj dy punonjësve të zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Korçë. Zyra qendrore e regjistrimit të pasurive të paluajtshme bën me dije se do të vijojë të shqyrtojë çdo ankesë e cila vjen nga qytetarët për shërbimin që ofrohet pranë degëve të saj.